Aktori i famshëm Jonah Hill e ka etiketuar rrjetin social Instagram si vrasësin më të madh të kësaj gjenerate, ku sipas tij kjo platformë të jep aq varësi sa edhe cigaret. Instagram sikur ndez një cigare, është cigareja e kësaj kohe, është vrasësi më i madh, është vdekje. Edhe unë plotësisht marr pjesë në të sikur thith cigaret, por është nga ana që e shihni të shëndetshme. Unë dua të kem ndërveprim shumë të kufizuar me të, ka thënë aktori i njohur gjatë një interviste. Gjithashtu Hill është shprehur se nuk mund të kritikojë askënd që përdor Instagramin pasi dhe vetë është i tillë. Pikërisht këto deklaratë e tij kanë nxitur mjaft diskutime në rrjetet sociale, ku shumica prej tyre kanë mbështetur totalisht qëndrimin e aktorit.